上にボサ。あれ誰とですか。あれ誰と。いや、え、じゃあマイクロフォンのあとで、それ、これ、それ、これ、Apoa? Po. Nuk kam mesi është prija e donës, apoa? E lo në kështu të e kështu është skenën. E regullon e dhe që ato ato në fond pak. A veç provë? Po, provë. Shlirav. A me didur të amenjonët? A kështu? Njerëp është kam interesën në gjyra e zonit vokalit. Am janis? Po, vazhdo. Pa ti kur më stu se jem në Turqi, unë abetarën e laga me lot. Në zemër më mbeti fytyra e ti, dhe s'me i qët as dita sot. Isha i vogët atër pak dia, zemër më dukej, në vetë dëshprim. Po nga do që shkoja ku do që vija, shkoja fëtyrën e më stu se tim. Dëgjoja zërin e ti... Ishtë parasitën pak me posë pak madhe, durët po, qa është? Dëgjoja zërin e ti... Të ëmbël, kur vinë të Silja për pushim, dëgjoja zërin e ti... Të ngrisur... A di që është gurbeti ti agen? Por unë... Pak dija, s'ku përja dëtë... Qishte... Qishte... Gurbeti. Gurbeti dhe Anadoli. Sytë mësuesit më bëshën me lat, atëherë kur fshati e përcoli. Di që të e di. Ma nëjse di. Hajtë di shka tjetër. A është bëllë? Falë se me emocionove. A është bëllë? Hajtë një tjetër, di shka të pëmë vynë. Shumë i rje. Falë se në ashtë dhe... A bë një kongë së një malaj? Bon. Se sa li mollë. Si jam mirë. Ngojnë dhe të si komë. Ati në gjithë... Asaj nuk e din kur shumë një mollë, që ata i thotë po. Se preqë është. Shumë mollë, shumë mirë. Po? Ama... E di përveç në manis, fillimin. Stofja më në të mjanis, dikush? A penis i vetë? A bon gentës? Gentës e di manis. Gentës po, e gjithë gentë, ashtë e jona. Më shme kështu s'di. Më shme të kështu e di. Qa të më në me bërë? Qa dishtë bë është mirën tane? Ose, a delinja i smajlje. Bën e gjendën, mëse prega to, mëse prega gjithë. Bën e gjendën se edhe më kanë thonë që din me, këtu përshkruun që din me. Gjenta. Gjenta është... Gjendën e di... O në gjithë 50 veta tjeri gëmë. Lishë pak se për më përzijët. Se e di. Pashva zotin e di. Lishë pak, gjenta. Gjenta i smoj gjithë. Gjenta i smojlë është aja. Kështu. Gjenta. Birgjë këdori, dridhi, dridhi, shëmë të bukës. Më falë se emocione. Birgjë këdori, dridhi, dridhi, bustë një dhe dhe ta shilë, shilë. Pret, se e di sakt. E di shumirë. Që të e di? Që të e di? Se gjyqa u konë smut. Qysh është? Jo, se që të e di se ma kujtë në gjyqën. Hajtë. Kërë konë smut se blekëshim i loqe, tani u gjenë të e ka si të kongën sa i loqe farmaci. A, për gjyqën? Po, gjyqën, po
Edhe në dalë kanë në njëtë në ku? Po i bja si përgjysha. Në kurën, gaj, bja në me në gjyshja gjithë. Qëfar lidhe emocionale. Asha. A, më këtë nuk. Sajla që farmaci për ty i kam kërkuar, kote pata shpirtin tim nuk e kam shëruar. Edhe nëse me bletu performancën. A është mirë? Mirë është, kur desh në skemë. Okej. Po shte e skemë, është e jotja, keqë kjo, qëka po eshe? Nëse kjo është e jemë, jo? Po kur desh ti, është e jotja, vëdhen. Qëtë, a një po, tap komën për para. A me kërsti që është në me komë? Jo me botë dëme. Okej. Tap komën për para. A ke blisht trajta? Shtrejta. I ku morë, në lirim i ku më gjithë, i ku morë dy parë, një parë gratis veshën. Shtë? If... Ti dhona tani një parë që da. Nga? Po. Qëtë, se ke cytë në dy, ka? Numërat e këna njëjtë. Qatë u i bjo. E qëtë, tap, edhe me nërme thonë, tap e kopi mikrofoni për para. Edhe... Po mirë. E ngrejka vejtë. Po mirë, po tërshë. Tap e ngrejka vejtë, edhe këqyrë drejta dhe në birat kamerës e këqyrë. Edhe tani, këqyrëm për një moment, rraf e dargën qështë, edhe i kryu që ato qaj pote, revizën që i pote. A do di? Edhe bam e këtën këtu, edhe vazhdojnë, apo kuptan, mirë është direkt me kamerë, logarit e që kjo pëllot ka me kontë, edhe sa rezervimi e kam. Kratë edhe njerë. Musë më kanë thonë që ka kamera. Hajde ti, komë për para. Adel, që këtë gëna? Shpër të alë një marë zdelë kjo. Sigur? Shko kamera. Shvizë nuk e din që jam qëtë. Jo, ti të lusën një. Hajde. Hapim për para, qështë dhe të thash. Qa në po ullë në ashtu, për të këshyre. Hajde. A ke marët mikrofoni, a hapi? Hapi, mikrofonin, para, dyta, lëvizja treta, këtë jeshtë në pozicion 4, tënë. Isha la di. Den. E me cilën kongë? Me cilën të adesh mas mire. Hajde. Hajde, di një kongë gintës. Hajde, gintës. Që ishë këndë, soj. A e ki me gjyshën diska? Me i lose. A u hon tjetër aja? Jo. Hajde. Qashtë. Por shte e s'kenën. Am ju hasë? Hajde, hasë ju qashtë. Ti e jotja është, apo dënë se len këtu kërkonin tjetër, vesh e jotja. Hajde, gjashtë, shoja, apo dënë. Këta këtu që jënë, po dojnë me ta morë skenën të se len është, e jotja. Jot është me ngrej, ozit, jot me ngrej. Vesh, që shibona paka shumë në devizet? Po ti denë. Su dhe te. Ti ku me di që so e bënë këtë parë punë? Hajde. E për që s'me bënë ti, unë qyre? Po e bënë, anë. Bona, ta shtë dhëtë. Njerës e të kam pagu për ty. Për me? Po. Për qa? Me hanë një kështë të vlaki në të ma. O, e lujta pa shazut. O, na, ati, së kur që sështë pa një shtu. Po, fërë për më keshët, më kam e të keshë, me avlo mikrofonin të një aboj që shtu, edhe me këtu i për më keshët. E, mu së për më keshët, mu për më i të diska tjetër. Një këndër e ashtë të në? Ajo me paj poezia, ajë aktori që e bën atë poezin, që kongë që është, po që e bën poezi, ajë aktori, në atë zorë në troshë. Sërish, jenë marësi. Ja nuk di me atë situashtë, e së i fejlë është ajë. Asë në bën që ato? Ja, kur. Me pas, kështu zërem, te nga të ja bi. Ajde, provoj me nësë tukon ato të Skënderbejot. Hajde, me recitu veç. Veqë shë e zonit, një. Po në mirë është. A? Po në mirë. Po se dja botë se poezi. A kam në Skënderbejot? Trima, Gjergj o Kastrioti. Veqë, ja, ta është për një me. Veqë kështë të e prita botë. E, po se pepë me zonë, a vete, trim bi trim, a zonë jo shumë burë. Po ju me bërtit, po, a vete me basë, trim bi trim, bat. Gjergj o Kastrioti. Nata. A dhe se me basë bërët. Jani. A kjo në shumë. Trim bitrima. Gjergj o Kastrioti.
sboc poezi, po vjen keq. Ajo është trimbi tri ma gjergjo kastrioti fuqi ma dhe që mi dhan këzoti se djek fla ka se djek baroti shpota e ti than malin gjys me qan me heni të ra me ni ushtri për lane shpata e ti than malin gjys e qane lav do gjergj o Skëndër bej dragoi, krahu yt çdo ditu për forcofte. Gjith ku janë armisto ish farofte, lavdi yt o bërës ma zëbrez ju knofte. Gjithë ku janë armishto ish farofte, lavdi yt o bërës ma zëbrez ju knofte. Vodo mi e kështu drita për i rrimë, ale prej këtë ikon. Ja, ti mos pra kërkon, se së punë e jotja. Ti veç e... Që ta e veto. Edhe... Shumë të nkesh, një më lodhë. Po, ja ka vlejt. A tu a ka një sërdartë në minime mëre? Po, sigurt. Krejt jena? Po, da.